Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Krapov She, autorja e përputhen, Olsa Muhamedi flet për Tean, heshta se nuk doja të dëmtoja. Olsa Muhamedi, e ftuar sot në Wake Up, ka folur për vajzat e përputhen të cilat janë bërë pjesë e Big Brother VIP, duke u ndalur tek Tea. Sipas Olsës, Tea vazhdon të akuzoj të tjerët për situatën që i ka krijuar vet ajo. Olsa u shpres se ajo mund të kishte dëmtuar Tean si personazh, por ka zgjedhur të heshtë. Gjërat mes meje dhe Teas nuk janë shëshuar tamam, por kam qasjen që gjithmonë të respektoj dhe t'i fal. Tea vazhdon akoma dhe akuzon të tjerët për situata që ka krijuar vet dhe është bërë pjesë e lojës vet, pa i drejtuar askush nga ne. Tea e di shumë mirë këto. Unë Tean mund ta kishe dëmtuar shumë si personazh, por heshta në atë kohë dhe po heshtë sepse nuk kam dashur ta dëmtoj, është shprehur Olsa.